çështjen e koalicionit të djathës me të qendrën e majtë me qendrën e djathës, shpjegoj gjindi kështu që nuk bëjmë ne përjashtim nga ky rregull, po lidha e koalicionit mës paku ka të bëjmë me bazat ideologjike dy partive. Pra, ideja për të krijuar një koalicion mes AKR-s dhe përmes AKR-s dhe PD-ja si partner tradicional i AKR-s ka qenë për të ndërtuar një bosht politik rreth nismës AKR-s dhe PD-s me qëllim që të mos lejojmë, le të them, barikadimin e skenës politike pas zgjedhjeve, duke pas parasysh që partitë politike apo garat do të zhvillojnë mes katër subjekteve deri dikun të parafërta. Zëndazhët thonin se nga e para deri te katërta nuk ka ndonjë dallim të madh rreth 4 deri 4.5%, dhe ka nga do që të shkon të nisma kësaj radhe, besoj që këtë vlenë të dhe para kërën, do të përmbysë të rezultatin, apo do të bënd të pak më të letë fitoren nga cila do që të shkon të dhe ne vendosëm që të kryojmë një boshtonin politik me idejnë që pas zgjedhjeve të jemi një regulator i skenës politike. Duke pas këte parasysh, morëm këtë vendim, kemi debatuar një kohë gjatë mbrenda strukturave dhe kemi ardhur në përfundim që kemi konsideruar që në këtë fazë më mirë është shkojmë vetëm bashkë me në një halat më të vogël se apo për afërt apo më të vogël se këne dhe të ecim për para. Nëse do t'i lexonim shifrat e sondazhëve si që janë publikuar her pas herë, ajo do t'i binte që dy partitë më dha nuk do të mund të përbënin 51 deputet. Unë nuk të thëja shqiptar për lojal ndaj shtetit, pa listën sërbe, do të ishte e vështirë të bëhen, dhe do të ishte e vështirë pastaj të qeveriset me një qeveri ku kush zot nga lista sërbe, por gjithashtu do të ishte e vështirë që të bëhen tri partit më dhaja bashkë në një koalicion, dhe do të mund eventualisht shkonim drejt një procesit të blokadës sërish institucionale, dhe kemi menduar që do të kontribojmë në këtë rafsh duke synuar që sparit në zjerëm kandidatin tonë për kryeministër, zotin Fatmi Limaj, pra kandidat i koalicionit, të shpalosim ofertën tonë politike programore para zgjedhjeve tanë dhe të hymë në garë sikur të katër partit tjera politike, të katër bloqe, sepse AK-ja nuk garon si parti, por garon si koalicion, për dhe kërëja sot u po që po ashtu dhe ta këtë Lëvizjen për Bashkim Brenda, Lidha Demokratike për SHDK-n, pra kemi dy koalicionit shpallura dhe dy koalicionit pashpallura, të shumë të njëja dhe të bëjë dhe të njëtë njëja dhe Zoti Kurti me Mimozën, si që parlem vërru që dhe të mund të hynë në listën e vetëvendosë. Pra duke pas prasysh këtë ne kemi vendosë kësa e radhe që shkojmë kështu, ndërsa saj përket asaj si që ju referuat ju, mendojmë që ka pas ma shumë të tjerët e kanë shpallosë si konflikt mes Zotit Pacollës, Zotit Krasiqi, sepse asë gjo personal asë njerë nuk ka pas asë një konspiracion në mes nga Zotit Krasiqi në drejtim të Zotit Pacollës, për kundra që nëse ka pas konspiracion, ka pas nga alatët e ti të atëhershëm, për jo nga Zotit Krasiqi. Zotit Krasiqi gjithë shka që ka bërë në atë kohë, sepse kam qenë në kuvend dhe di që ka pas të bëjmë me respektimin e rregullorës punës kuvendit, nuk ka pas asgjë personale, ndërsa ju e dini që vota jo ndaj Pacollës ka pas të bëjmë me personin Pacollë, por ne kemi pas kandidatin tonë brenda PDK-s në atë kohë, pra dhe mes Pacollës dhe Zotit Krasiqi unë gjithmonë të zgjidhja pa Zotin Krasiqi nuk diskutohet ajo, pra nuk ka pas të bëjmë me te apo kundër ti, por me kandidaturën e Zotit Krasiqi apo me kandidaturën e Zotit Pacollës. Ju e dini pasaj si u zhvilluan gjërat, Zotin Pacollës e rëzoj gjukata kushtetuse, nuk e rëzoj as Krasiqi, as ajo mledhje, ajo seance e kuvendit. Pra, më shumë ka pas, kanë folë të tjeret për këtë konflikt, sa që ka folë Zotë Krasiqi. Jakub Krasiqi nuk ka preferuar të merë fare pozicion publik rrëdhe kësaj qështje. Qështja aj është zgjedhë, pas ta është zhvilluar si është zhvilluar procesin gjukatë kushtetuse dhe ka që ka pas. Të gjitha tjerat pasaj kanë qenë qështje më shumë të situatave
të stisura nga të tjera se sa që ka pas vërtet, vërtet diçka mes tyre. Ata as nuk kanë kryqëzuar ndonjëherë rrugët në punën e tyre, as nuk kanë pas të lashe. Bile shpesh, Jakub Rasi që thotë, kemi qenë e përmend atë periudën kur kanë qenë edhe në shkollën atëherë si që është quajtur në normalin në bashkë, kanë qenë një gjeneratë. Pra nuk kanë pas probleme në kohën e qeverisë përkohshme, nëse më kujtohet zoti Krasiqi ka qenë ministri i zhvillimit dhe rindërtimit të vendit dhe në udhëtimin e parë që ka pas në Lugano nga disa kolegë që kanë thënë ja kanë referuar si një mundësi për të ardhur për të investuar në Kosovë në procesin e rindërtimit. Kjo është historia e vërtet. Të gjitha tjerat janë më shumë të tjera që kanë hedhë zjarr, benzin zjarr se sa që ka qenë vërtet.